Ajo ka qenë një revolt, kisha thonë personale se cilë që ka mujtë me jakthy dorën servis të kohës. Për shembull nuk flas, nuk mund të fol për urna, kushdo që duhet me lënë UÇK-n edhe me ja ofru popullit ashtu që shukon. Nuk ka nevojë hiç me zbukuru as me ngjyros, për shkak se origjinali është tepër historia e suksesshme. Unë kam qenë në strukturat LDK-s, në aktivitetet ndryshme, kam pasur në thash kontakte me shumë personalitetet kohës, po që njëtën kohë për shavë ne kemi bo reagime, se I mbillën shkollat. Nëse ju kujtohet natë të tretë për shavë, kërë mbillën gjimnazin në Erzniç, reagimi I pare janë ka qenë një farë rezistencën ndaj pushtetit dhënshëm të asaj kohë. Pastaj ka qenë emnat që I heken emnat Shqip dhe I vendosen emnat Serb, për shavë dhe heken Lezrit Frashi Qamo, Sami Frashi Dega në Erzniç, ne vendosen për Tarperla, në Jugoslavi kohës ku dihëm ku shukonaj, edhe është rasti parë si tri natën jemi shku edhe kemi demolu shtatorën e ti në borë shkollës. Kënë ka qenë reagimi parë e janë, ndoshta qaj revolte, për shkak se edhe ne mbëllën shkollat, edhe në rronë emri në gjuhës Shqipe e vendasën sërbisht, edhe se mësë me thonë që ishte direkt një tendencë për me ne më hutë e drejten me jetu në Kosovë. Pastaj filloi aparati I dhunës, dhe me thonë edhe në për shkolla, private që ishin atë kohë në për Roda, edhe në për Gjamia, në për kudo që kemi pas aktivitet qoftë në kuptimin arsimor, kemi pas në dërhyrje të policisë. Dhe aty kemi fillu në një farë rezistence. Po që ka qenë kulmi, ka qenë vrasja e studentit Armend Daci. Edhe aty unë këm pas arme vetit gjatë ceremonisë vërrimit, edhe na imi mundu adet me të bo një prezencë edhe publike, po edhe me ndërhy, për shkak se ishin barikadur shumë forca serbe për balë stacionit të Erzniçit, të kafja Haskajve, poshë në krysh në qendër fshatit, dhe me thonë, krejta ja pjesë u kone mushu në policë. Edhe kem pas ide që me dalë me marë hak për Armendin, po fatë mirë sështë, ndoshta sot do të me thonë që shumë mirë që s'kem vepru, se dhe imi konë pak pa pjeku, në kemi mujtë me pësu si shoqni shumë, për shkak se ka pas shumë forca, dërsa ne kemi qenë shumë pak me arme municione. Unë I këmë pas dy pistoleta, me dy tre shok me Gazmendin, Bojarin, Agronin, Luanin, Agimin, shok shkollës kërështisht ka imi konë. Nuk kemi vepru, por gjatë natës e kemi sulmu stacionin policor të Erzniçit në shaj akmari për studentin Armend Daci, cilë jo vranë Prishtinë të prej një snajper. Nëse zgabaj, duhet jetë viti 96, po tash nuk jom kreti sakt me detale. Po këtu kemë fillu të një pak ma drejt për drejt, ku I kanë pas pikat sërp, mësë mi lonë ma të qetë. Gazetën Demos mund të ndishtë një edhe në kanalin në Youtube.